Sot do bëjmë shishje bab. Për shishje babët na duhet mishderi i prerë copa copa, qep, majdanoz, piper i zi, speca, kemi marë 4 lloje specash, vaj, rigon, krip edhe shkopa për të shkuar shishje babët. Në fillim do lajmë specat, do marinojmë mishin, do të jedhim krip, piper të zi, rigon, edhe pak vaj. Do i marinojmë edhe specat, edhe qepën. Do t'i lejmë me 2-3 orë të marinojmë, pastaj do i shkojmë në shkop. Do i shkojmë të gjitha procedurat një nga një. Vazhdojmë marinojmë mishin, bashkë me qepët edhe me specat. Mundohemi, i presim me 4 pjesë. Qepët, sepse do i futim shtresa në por shkopit shishje babit. Vazhdojmë edhe me qepën tjetër. Kështu vazhdojmë i grim edhe specat. Në pjesën mallëse e mishit. Vazhdojmë edhe me specat e tjerë që në kanë mbetur. Vazhdojmë grim edhe majdanozin që kemi lartë pastruar nga përcella. E edhim dhe majdanozin ke perime dhe ke mishi dhe fillojmë i marinojmë. Marim tani edhim udhër të grirë ose flur udhre, luajmë piper të zi, edhim rigon, edhim krip, edhim edhe vaj, edhim edhe një qek gote me verë të bardhë. Ne tani i marinojmë, i përzim së bashku, që të uj edhe kripa, edhe të lidhen me erzat edhe me verë. Tani i lejmë për rreth 2-3 orë të marinohen dhe pastaj fillojmë i shkojmë
dhe shkopi shishe babit. Vazdojmë edhe përgatisim shishe babet. Kemi marrë shkopa shishe babi dhe fillojmë i shkojmë një nga një. Një pjesë qep, një pjesë mish, specë të verë, mish prap, specë portokalli, mish, specë i kuq, përsëri një copë mish, edhe qep edhe specë jeshil sipër. Në këtë mënyrë i bëjmë të gjithë shishe babet. Kështu vazhdojmë me të gjitha shishebabet me radhë. I kemi përfunduar të gjithë shishebabet të bërë, tani marrim i depë të pasë. Edhe shkrojmë një letër alumini. Shkrojmë një letër alumini tjetër. Edhe në prallën e kundërt. Dhe rreshtojmë shishe babët një nga një. I kemi rreshtuar të gjithë shishe babët. I edhi me pak vaj sipër. I mbulojmë. I vëmë dhe një letër sipër. I lëmë të mbuluar që shishe babët mos na thajnë, të jenë të butë, dhe në fund fare, pasi të piqen, do t'i hapim letrat, të marrim një faqe dhe do i servirim. Tani e marrim tepsin dhe fusim në furrë e pikim në temperaturën 325 gradë për rreth një orë. Do bëjmë një pilaf të thjeshtë. Për pilafin na duhet oriz, një pako vegeta që është erëza të përzira, vaj, gjalp edhe kryp. Në fillim vëmë ujin të zi, këtu kemi 4 garushe oriz, na duhet 8 garushe uj, në të nxeren të tjetër edhim pak vaj edhe gjalp të përzira dhe skuqim orizin, pastaj edhim ujin që ka zjerë, i edhim dhe vegeta, edhe rrgullojmë dhe me pak kryp dhe lem
deri sa orizi këtë mbymeur orizi të këtë titurat lagështirë në avullin e vetë. Pilafin të shoqërojmë me shishje babë. Një dhe njëre kemi vënojnë që të zi, tani fillojmë skuqim edhe orizin bashkë me yndyrën. Kemi vënë tenxherën, tani edhim 2 lugë vaj. Edhe një pjesë gjalpi, që e mendojmë kur të tretet është dhe kjo 2 lugë gjalp. I lejmë të shkrinë bashkë me njëra tjetrin, sa të marrë të ngjyrën e kuqërinë, dhe pastaj edhim orizin dhe vazhdojmë skuqjen. Tani që është skuqur yndyra, i edhim 4 garrozhe të orizit, që të kemi matën në përpara, të vazhdojmë sa orizit më orizin dhe sa të mamarë valoni. Shqibabet i kemi në furë, po fiqen, ndërkohë që bëhet pilafi, përfundoj se pjekurit dhe shqibabet. Ujë ka zirë, e fikim sobën. Dhe vazhdojmë, edhim garrozhet me ujë të korizi. Kemi edhe 4 garrozhet e oriz, edhim 8 garrozhet e ujë. E përzim, njedhin edhe një lukë me vegeta. Njedhin edhe pak kripë. Sepse vegeta vetë ka kripë. Dhe lejnë të zjej deri sa të mpikset komplet orizit, ta këtë tithur ujin edhe të imbrat të brimat. Në kohën që bëhen brimat, e fikim dhe i mbështjellim me i picet. Tani janë krijuar edhe brimat, në këtë fazë e fikim pilafin dhe imbulojmë me i picet që të ri pilafin në avullin e vetë, bukrat janë më të plota në formë. Shqibabët janë bërë, tani japim nga litra aluminit edhe futim sa të marrin një faqe për sipër. Tani shqibabët janë pjekur, marrin dhe i servirim ke pilafi. Tani pilafi është ftohur, e marrin dhe servirim në pjatë me shqibabët. Kemi servirë në i pjatë pilafin me shqibabë. Kjo ishte... Recetën jonë për sot. Ju bëftë mirë.